Studio Shari. Special, kena me ngjizime Studio Shari King. Yeah.
Tip, tip, ty të ka zani. Lok, lok, ty të ka nani. Ani, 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 ani. Zëmër ty, ty të ka zani. Shpir ty, ty të ka nani. Zëmër ty ka zani.
Io non seguo nessuno. Tu che mi cai meno, tu che mi cai nuovo, tu che mi cai meno, tu che mi cai nuovo, tu che mi cai meno. Se ci vedo tu, tu che mi cai meno. Atmosfera nu-mi pot crede, bum bum plos că-l pot găsit, îți se bună-n smer.
se ponavljen, atmosferan pograd, rak tak tak kuce pod boj, bagatan se boj stran boj, enet hajadijam, enet hajadijam, enet hajadijam, ali hazek, enet hajadijam. Verdemi për sosën e vetë së modën. Special Arjani për nomen e vetë. Edhe mos i këmë shumëro. Vani asu Maskin të dia për usën e krisit të vabë. Ja bon asemi për ajtë asën. Edhe mos i këmë shumëro, këmëres. Ok. Ah!
Isha fillu të ruar, faleminderit të gjithve. Pra, ne me të zotin shpijës ka të shirë pak me kënu do kongë melankolike. Edhe muzika është programski. Burrat mujnë me dalë gjithkohën me valzu. Pra, edhe pak ma vonë jënë edhe do hora special vetëm për burrat. Sero.